Mbetem sërish në mal të Zixera dhe kam në një lidhje të drejtë për drejtë zyrtarin e lartë të Partisë Opozitare, Partia Demokratike e Socialistëve, Nikola Gegaj. Zoti Gegaj, ju përshëndes. Përshëndetje edhe për ju, përshëndes gjithë teleshqyqësit të televizionit Ora News. Ju jeni deputet në... Që të bisedojmë ju. Shumë faleminderit, zoti Gegaj, kënaqësia është gjitha imja. Ju jeni deputet në malin e Zisit, përfaqësuesi socialdemokratëve, siç e thash, partia e cila është udhëhequr tashmë prej vitesh nga personi më me ndikim në politikën malazeze, zoti Milo Gjukanovic. Cili është projeksioni juaj për këto zgjedhje? Dëshiroj të them se ata që është me rëndësi për opinionin bashkë shqiptar, se sot, siç thatë edhe ju, organizojnë zgjedhjet e parakoshme parlamentare, në cilët do të garojnë 15 parti politike, koalicione la alianca, për 81 vend në parlamentin e Malit të Zi, por me rëndësi është të themi se vërtet procesi zgjellor deri tani është duke ecur, ashtu si është planifikuar, është i qetë, pa ndonjë konflikt, incident, apo ndonjë problemi serios. Dhe mendoj se kështu do të ndjek këtë proces deri në ora 20, kur edhe përfundohet procesi zgjedhor, dhe mbyllen pikat e votimit dhe fillon numërimi i votave. Këto zgjedhje dëshiroj thjesht të them se cilësohen shumë të rëndësishme. Ne kishim shumë zgjedhje dhe vërtet shumë ishin me rëndësishme historike, por këto kanë rëndësinë e vetë, si nga faktori i mbrëmshëm, ashtu edhe nga faktori ndërkombëtar, meqense janë vendimtare për rrugën që do të ndjek Mali i Zi. A do të shkoj drejt lindjes, pra do të ndjek politikën pro-serbe dhe pro-ruse, apo do të vazhdoj rrugën që kishte Mali i Zi deri në vitin 2020, në cilin pra si kryeministër e personifikon të ish presidenti i shtetit, atëherë ishte kryeministër Gjukanovici, dhe Dushko Markovic, të cilët vërtet ishin edhe mbetme edhe ne si subjekt politik me program proprendimor, por atë që është më rëndësi për qytetarët e Malit të Zi dhe të rajonit, ishim subjekt politik dhe jemi me profil qytetar antifashist, sekular. Ske parashikoni ju, cila do tjetë rruga, le të themi, që do të marë? Me siguri, ky proces zgjedhor është shumë i komplikuar, të themi kështu thjesht për rënditjen dhe vendet të cilat do të jenë në parlament, kur s'ka qenë më i trumbulluar, themi kështu nga pjesa e matematikës dhe statistikës, se sa subjekte politike do të garojnë, do të gjinden në parlamentin gjithësisht të kuvendin e Malit të Zi. Dominant me doj se do të përfaqësohen 4 subjekte apo koalicione politike të cilat sot garojnë në këto zgjedhje. Ato janë partia ish presidenti Gjukanovic, Partia Demokratike e Socialiste, e cila mendoj se edhe me tutje, edhe pse nuk ishte në pjesë e mazhorancës, kishte me së shumë të deputet në parlamentin e Malit të Zi, e mendoj se edhe me tutje do të ketë deputet me së shumë të, por do të shojmë a do të jetë vendimtare që të jetë pjesë përbërës e qeverisë ashme. Edhe pse jam i mendimit se s'ka stabilitet qeveritës, gjithësisht stabilitet të shtetit pa prezencen e këtis subjektit politik pro-parandimor. Gjithashtu edhe një koalicion gjithësisht një subjekt i cili u prolua kohëve të fundit si ministra, ish ministra në qeverinë ish kryeministrit Krokapić, presidenti aktual Milatović, dhe barësi listës i koalicionit Evropa Tani Milojko Spajic, i cili parashihet në basë prognozove të shumëta se do të ishte dhe kryeministri jashëm i qeverisë Malit të Zi, me sigurisë dhe këtë subjekt politikë ka një trup zgjedhor, zësisht një elektorat të respektuar dhe do të grumbulloj një pjesë të mandateve, apo të themi mesë shumë të nga kjo pjesa e subjekteve politike të cilët ma fort anojnë ka lindja se sa ka përëndimi, por gjithashtu pjesë e parlamentit të ashën të Malit të Zi do tjetë e lo koalicioni Beqic, Dritana Bazujc, pra demokratët lë ura,
do të shohim sa mandate do të fitojnë, mendoj se do të kenë më pak mandate vende në parlament se sa kishin në zgjedhjet e fundit, dhe me siguri pjesë e parlamentit do të jetë edhe Fronti Demokratik, zësisht partia Knežević Mandić me profil prosër, por këta jam i bindur se do të përzgjysmojnë trupin zgjedhor, sepse i pjesë dominante tyre do të shkojnë drejt koalicionit, zësisht subjektit politik Evropa Tani. Edhe subjektet politike të popujve Pakic, partia Boshnjake, me siguri do të jetë prezente në parlament me 3 apo 4 mandate, por edhe partijë shqiptare do të shojnë se sa mandate e shpresoj se do të kenë edhe 3 mandate, pra vetë një subjekt politikit si dhe është pjesë e koalicionit së bashkut, ish presidenti Gjukanovic, ku barës i listës është Daniel Zhivkovic, e ai subjekt politik është me numër të respektuar të votuosve, shumë i çmuar dhe i vlerësuar te opinionin e Maltezi dhe në rajon, përfaqësuesi i saj, drejtësisht lideri i saj është Mehmet Metozenka nga Ulqini, i cili është nalt në listën e këtij subjekti politik dhe me siguri 100% ai do të jetë deputet në parlamentin e Maltezi, por shpresoj se edhe dy koalicionet tjera shqiptare, Alianca Shqiptare dhe Forumi Shqiptar, të cilët bartësit e listëve janë Genci Nimanbegu dhe Nik Zeloshe, gjasa të re alianse do të përfaqësohen në parlamentin e Malitëzi. Pra, kjo është një slik e cila do të jetë si pas me jetë dhe analistëve të tje politikë dhe jashtë politiket, në kuvendin e ashën. Pra, edhe pse kemi 15 parti politike, 15 alianca dhe koalicione, mendoj se në këto zgjele do të kristalizohet dhe do të dalin pra 4 koalicione të cile do të përfaqësohen nga dominant nga malazezët, sërbët, por edhe popujt Pakic të cilët me lizin pozitiv diskriminuos, pra kanë mundësi që me një numër me të ullë, gjithësisht me një nivel të përsinjes me të ullë që të prezentohen edhe të jenë përfaqësues në parlamentin e Malit të Zi. Ju si e keni parë dementin shqiptar në këto zgjedhje? Si e keni parë, si su kuptova? Elementi shqiptar në këto zgjedhje dhe fakti që le të themi janë dy lista të ndara dhe jo një listë e përbashkët, e dëmton le të themi përfaqësimin e shqiptarëve në parlamentin e Malit të Zi? Pa, nuk është diçka rrisi në skemën politike të Malit të Zi, për fat keq. Po, është përstritur, a do të kishim pasur mundësi le të themi që të paktën këtë herë të kishim bërë një syqor, themi ne, dhe të ishim bashkuar. Po me siguri se mundësia që të fitojmë me shumë mandat partit politike shqiptare kanë që ose janë të bashkuar zhjith në një subjekt politik, por kjo do të ishte diçka rrisie, këta nuk ka ndollur që 30 vite në parlamentarizën, mendoj se vetëm në vitin e parë, në vitin e 1990, ishin gjitha subjektet politike shqiptare të bashkura, një koalicion të përbashkët, mirë po në bas këti vitin, në bas zhjeleve të vitit i 1991, gjithmonë shqiptarët kanë dalë damas, edhe pse dëshiroj të them çka veçohet prej viteve të tjera, zgjedhjeve të tjera parlamentare, se kemi një kampanjë cilë është vërtet e qetë, nuk kemi sharje, shpifje, edhe jo vetëm në mesë shqiptare, por në përgjithësi në skemën politike të Malit të Zi. Shqiptarët vërtet kur nuk duelen së bashku, nuk ishin unik kur ishte pyetja e statusit të tyre në parlamentin e Malit të Zi. Shkaqjet janë të shumta, unë nuk jam kompetencë të elaboroj shkaqjet e tyre, me qënë se jam pjesë përbërës e subjekti politik i cili ka një profil e jo nacional, por qytetarë në cilin zhindën pra dhe për këtë subjekt politik votojnë një numër i respektuar i shqiptarëve, por me siguri se ai lloj karjerizmit dhe dëshira për pozita dhe
dëshira që gjithë të jenë lider i qojnë edhe shqiptare që mos të jenë unik dhe mos të rinë bas një personit i cili do t'ishte bartës i listës. Ska mundësi që të jenë 5 persona bartës i listës, 5 deputet, por një do t'jetë bartës i listës dhe marrëshja me shkrim apo pa shkrim, në isë dikur edhe shqiptarët dhe besa e shqiptarit dhe fjale e shqiptarit e ka peshen e malin krasin për i popujve tjerë, dhe do t'ishte vendimtare, mirë po për fatë këtë si edhe në zgjedhjet e kaluara jemi dëshmitarë se disa subjekte politike duelen me kumtesa dhe me shpifjet të ndryshme se kishte marrëveshje të politike që një deputet i cili ishte deri në momentin e fundit në parlament me marrëveshje është dashur që të lëshoj një deputetit kandidatin për deputet nga Tuzi Malësia, mirë po ajo nuk ndodhi. Me siguri veprimet e tilla kanë kontribuar që mos të shqiptarët mos të dalin në një listë zgjedhore, mos të jenë unik, por të përçarë, si kur se thash, themi kështu në atë segmentin politik që prej vitit 1991 e kanë ndejë. Zoti Gega, mund të komentojmë pak edhe numrin e votuesve si keni parë deri në këtë moment, megjithëse ne thamë që procesi mbyllet rreth orës 20 dhe ka ende kohë për të shkuar dhe për të votuar, apo jo? Ata që ka kom pasur mundësisë të përcjelli, dëshira ishte ime që eventualisht edhe në këtë pyetje se prisja se do të ke një pyetje të tillë. Pra dëshira ime ishte që për shkak të opinionit të mbarë shqiptarë se të informoj nga ata që kanë dëgjuar nga komisioni zgjedhor se deri në orën 15 kanë dalë rreth 35%. Kjo dalje është më e ulta ashtu siç jam informuar në krahasim prej vitit 2020, kur ishte një dalje vërtet masovike, por edhe një dalje me aullë se sa ishte në zgjedhjet presidenciale. Me siguri ka ndikuar edhe ky konglomerat i shumë i subjekteve politike dhe të cilat garojnë koalicionet, aliancat e ndryshme, por edhe shkaqet klimatike, me se sot është edhe ditë e bukur, me siguri disa e shohin më të arsyeshme që të shkojnë në bregdet se sa të dalin në zgjedhje, por me siguri është edhe ajo se shumë janë zhgënyer nga politika e aktuale e kryeministri teknik që gjithësisht nga qeveria aktuale e cila vërtet malin e zi në vend që ta qojë për para dhe të shpejtoj në integrimin evropian, ne na la shumë mrapa dhe sot malin e zi është shembul themi negativ në shumë segmente të funksionimit si duhet që të funksionoj një shtetë për fatë këtë si. Edhe zgjedhjet e shpeshta brënda pak muajve dhe themi zotë Gegaj, apo jo, me ndoni se kanë dikuar edhe kjo? Me siguri, po, si jo, pa kontestuar se është se në atë muaj kishim gjithë ato zgjedhje lokale, përsipërme lokale, mandej zgjedhje presidenciale, shumë zgjedhje të lokale, edhe në Tuz, Damas, ne për fatë këtë si nuk mund të bijem dakord që të i organizojmë zgjedhje lokale ashtu si që organizojmë për fatë të mirë të ju, një ditë mirë, po të këne, po të vajse për gjdo vit kemi zgjedhje lokale dhe zgjedhje parlamentare. Edhe këto zgjedhje parlamentare, mendoj se gjasët e shumë të nga analistët e ndryshëm, jo vetëm nga ne të cilët kemi profesion politikën, por edhe shumë analista të regojnë se ka, egzistojnë gjasat se mund të vijet për sëri deri të zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Me qënë se kemi një sulme të ndryshme të cilët vinë nga subjektet politike të cilët si pas tyre, si pas sondajëve të ndryshme, është dashtë se të jenë pjesë e qeverisë, që qeverisë ashme, pikrisht mendoj për Evropën tani dhe Dritana Bazovicin dhe demokratet, mirë po akuzat e cilat erdhen nga që dy ditë e fundit para zgjedhjeve nga Dritana Bazovicin, që si është ministri i ti i deleguar në qeveri Aqic, që si është zavendës kryetari i këtij subjekti politik, akuzat ndaj spajqit i cili i friksoj edhe pasja dhe si ishte rrezik se të Burgosit,
e ashtu edhe deklaratat e këtij subjekti politik i cili do të ishte mund të themi edhe vendimtar në qeverisën e ardhshme, Evropa tani, deklaratat e disa funksionarëve të tyre të cilët haptas deklaruan se me dëshirë kemi që mos të kemi qeveria spak se sa të jetë drita në bazërisi dhe subjekti ti pjesë asaj qeveri. Ashtu që në qëllë se nuk bjem dakord Evropa tani me subjektin të cilët unë i takoj të ish presidenti Gjukanuis, ku dy subjekte politike dhe si ish koalicione do të kenë binshë me shumë të mandatet të deputeteve, atëherë rrezikohet mundësia që të dalin përsëri në zgjedhjet të parakoshme. Zoti Gega, ju falenderoj shumë për gjithë kohën e kushtuar, për gjitha këto minuta le të themi duke marrë parasysh edhe angazhimet tuaja. Faleminderit shumë që e pranuat ftesën. Kisha kënaqësi, faleminderit edhe për ju.